s'e di. Si do ta paragjykoj apo ta gjykoj. Secili ka. Ja, nuk ka njeri keq. Jo, e ka, e vure. Nuk po nuk po thot për atë. Jo, më nuk thash asun se tha ky, po veç po unë po folim vetë. Por është pak Ka zgjedh me lut lojën jo të mirë. No, nuk është e keqe, por është kështu. Na, po. Nuk është po bohet. Jo, për shpi është. Ta garantoj që s'është po bohet. Me jetë ta garantoj. Bëne kështu? Ta garantoj. Me jetë ta garantoj që nuk është qashtu, Që të po e bëm vetën. Për besë po. Ja dorë, është këndor. E bëm vetën. Dhe është bërë edhe ti meme, da, ose do pas ma qumë këtë vida. E det, Po me ditë sa me vetë na kanë po dhe tash. I memja veta. Ti me një muaj merre kamerë. E merre kamerë që gjithkohë se regjistro vetën të puna. Bën meme, burr. Qëre me më tha mirë mëgjes, jo, ishte misdit. Tha mirë dita. Është lot, po të them. E E detajiste, bre, do me ta dërgu gjithçka me detaj. Po, do me të E gjithçka. kam, vet. Po, e ka. E kallzoj me detaj. Do me shpirt i tregoj gjitha detajet, a kupton, e gatrohet, tha ditë. U nisa me makinë. Jo, tha, nuk u nisa me makinë, tha. Mrapa thoshte, i pa ta fut këta robot i pa ta palo. Jo, nuk i pa ta palos, nuk i pa ta fut në kufer. I pa ta që. O, Ylli, bërtisni mund të nuri me loto, me loto. E munona me kallzu në detaje, zi pse. Çdo sen e kam qështu. Jo çdo sen, po mënoj kur du me kallzu diçka që ka ndodh, nëse e shoh veten që e kom të pru, e kom të pru të kallzu në detaje, ma nej munona me i ra shkurt. Edhe kur të munona me i ra shkurt, nashta ndaj fjalë e ha, se se thëm, edhe tërthona, lidhna. Ti kur të tregon historinë, duhet ta ndash mendjen që ta marrësh shkurt të shkurt, edhe tjetri mërzitet. E vërtet është. Pra të kuptohet kontekst, pra të Jo, kuptohet shumë e logjika. vërtet është, po. Po s'mojmë, du me kallzu qashtu unë. E kom qashtu. Është lot. Në dërgon në histori. O. S'po më kujtohet se seriozisht po. Ti kur A, po është edhe një histori. Kur të jo gjatë? Jo, është e gjatë, po munona mi ra shkurt. Kur do në drita. Po, kur të parë drita, unë të ndueli këtu. Një dy, i kemi pas një dy shok, në fakt, bineq janë kon ata dy në mes veti, edhe i konë shok këtu. Ndueli imagjinohet se bukur mund të jetë një video. Ne të dy në gjumë, kështu që vazhdojnë të më gjithë qenë për këtë histori. Ne në gjumë të këtë. Edhe ata janë konë shumë problematika në shkollë fillore, i rreshin shoqëninë këtu, kur s'kemi mujnë me bo shoqëni me ta. Edhe u rritëm dolëm shkollë të mesme, e nuk e di pse kemi tu... Na ishim të lujtë edhe u kapem me ta, u përlajtem, i rrehem, u rrehem në mezetje. Shkun në shpi ata, edhe baba i vet dul, kogja, na i tha do fjalë edhe na shajt i rënë. Edhe tha, kënë ta nxon, tha, për juve, tha, ka me pësu, tha, shumë rënë, tha, këtë sen. Edhe u mbledhëm krejt shoqënia për mos me shku në shtëpi na, se tash baba i tyne i shku në për krejt shtëpia tona i kish kallzu, djali yt mi kanë rre bineq, djali yt çto, djali Qa yt. është bineqi? Binjak, Bineq, binjakt. Binjak, kur janë vllazni në vete. E qysh i thuni këtë? Binjakt. Binjak. Ua, sa e bukur. Edhe atje, bineq edhe binjak, njëjtë. Bineq. E na e kemi pas fatin, i kemi pas dy binjake edhe dy binjak në klasë, në fillore. Edhe, Se doli prapë. po jo, e ndërlidha këtë pjesë, edhe... Vazhdo. Ua. Edhe që ka me kesh përderisa e lidhi që i kemi pas edhe dy binake. Edhe tash ti baba i vetë shkon të gjithë se cila të gjithë se cili që u konë që aty që i ka pa ai, mu për shembull një shok tjetër, një shok tjetër, shku të shtëpia jonë, ju ka kallzu familjeve tona. Edhe tash ti morëm vesh që familjet tona ishin do të na lyp neve, të na lyp me ardhë me na rreq apo di gjo. E bo me në plan na një 7-8 vetë që kemi shok që aty, tha me të shkojmë në për shtëpi, të shkon një shok në shtëpi që se ka familjen aty hiq, u dalë në pej me bli harq, të merr suxhuk e djath e çka mos, çka ka gjetë në shtëpi merr, edhe mbledhemi na çata vetë që kemi pa ta binjakt. Ta binjakt ishin rrej, ishin rrej, ishin aj fytyrës. Seriozisht po. O, sa bukur e tregon ti që ha. Edhe tani na E do dalim shkume- me pa tjetër, ha. A? Ishin rre, ku ishin rre, që dhe? Po na i rrehem, na u rren në mes veti. Ku i ra? Qa veni? Ja, s'më kujtohet ajo, nuk më kujtohet ku i kom ra. Tash unë nuk po du me bo rren këtë histori, po du me kallzu vërtet. Edhe shku me të Arbri, Arbri kish një odë burrave, edhe u mshel, u mshelem aty na mur gjumi dikun Disa erdh një shok tjetër që erdh vonë na çoi ai, tha hajde tha, na një 4 orë, 5 orë kemi nejt aty, kem hangër, kem pi edhe erdh ai shoku tha po çohem tha po shkojmë nëpër shpia se edhe Arbi e ka familjen e vet tha s'po rrim. U çume, dolëm, tash kur jemi dalë te dyrt, e ky Arbri dyrt e odës burrave i kish për shembull një derë ish qëtu, Po kjo dera e kish një stub manej edhe një stub manej. Edhe një tri katër dyrë tjera i kishin stubat jashtë. Një shok tha mos shkoni tha qanej tha se mundet me kon dikush mshefun aty. O kam tërqethë trupi pasha zotin, veç ka bo edhe një shok jemi e ka emrin Yll, e, domethonë jemi kon dy ylla, edhe thash ti ai shkoj. Qa po kesh një more? I ka dy ylla, kështë gjajë sigur. Po, une, une edhe ai, a besom trupi të më të qërth, të më tërqeth edhe dul ai ylli vazhdoj anena, nuk kum di gja, veç kur o dal baba i vet. Baba i atyne dy bineqve, jo i yllit, o dal edhe e ka njek ato me i mshu. Seriozisht është, është rast se menja nuk ta merr, sa u patëm trishtu, dul ai me i mshu me diçka në dorë që e pat ati, Mos keshni se tash të kallzoj unë. Ai iki, ai ylli iki pitina, po ai e njekin përpjetë ze, tu e njek, do më thonë përpjetë, ai bërtit këtë madhe, bërtit këtë non stop, o hajde mas meje, hajde mas meje. Ai e njeki përpjetë, tash une isha me Gramendin, me një shok temin, ishim da, u dajtëm grupe se s'kishim ka me ikë, se u tutshim. Dy i shkun atij burrit për mrapa, unë e Gramendi hime në bërë të Arbrit, një dy tjerë hine nëpër livadh, edhe hypem në mollë, tash për me kalu gardhin ish shumë nelt. Unë u ula, hypi Gramendi këtu, dhe unë hypi në gardh të një një mollë e nëshaj molla. Hypi më majtë mollë, e nëshaj molla, se molla e, e gatë, po e hollë, jo e trashë që me të majtë. Edhe u rrëzu. Si e tregon dhe detajet e mollës. Edhe u rrëzu ai. Prit njëherë. Po e hollë, jo e trashë. Po qërë, pe një, pe një rast i t'ronë, mundet me ndodhë një rast i ronë, ku po du me ndalë tash. U rrëzu Gramendi, me nxit zotit murë dhe mu, po e ka përcy me diqysh, shku me te në kodër, Ish familja e një shoku që ish me neve. Edhe u mshefem te turishta, te, sikur me thonë, te ferma e, e lopës atje. Mm. U mshefem aty te lopa, tu, tu mos fol, tu kurgjo, na e nishim krejt atje tu e njek ai burri aty yllin. Ai, tu bërtit për zorit që ty me, menja s'ta merrke çfarë zavalli kish ai që ladrojke. Se dhe u kom pak i plot, nuk më ke me vrapu mirë, edhe tash kur shku me nalt... Që ishte kjo qa zavalli kishe qa ladrojke? Kish zavall pi trashësisë, se s'më ke me, me vrapu shpejt, e kam kupton. Lodhje. Lo, lodhet, lodhet shpejt kur, kur ka trashësi. Edhe kur shku me nalt, te turishta e lopës, e ser përqendrau se s'jem tu bo hajgare, se për ndryshe s'kallzoj hiq. Seriozisht jem tu bo. Oh, wow. Edhe shkum atje te, te turishta e lopës, e dikush hini mrena, u mshef, dikush në kash, dikush në son, edhe veç e kom ni, kërsiti dikush në derë. Në derë të shpisë tjetër, jo aty na ku ishim, tash na rrime në kodër. Tash na e rrezikojshim edhe familjen e një shoku tjetër, sa ai mundet me menu që u hi na i hajna, u hi dikush, a mundet me dal me marrë çiften, a i thuni çifte? Po, çifte allti. Çiften me gjujt, a diçka, edhe veç e kom ni, do më thonë, ish edhe djali i pronarit shpisë, shoku jonë ish aty me neve, po s'guxojke me livrit. Dhe ke tha, hajde t'ikim se babi, tha, mundet me marrë alltin edhe me na gjujt. Edhe u, u qu djali i madh i tyna, njani u qu, tha, bab, tha, qu, tha, se janë hi hajnat. Edhe veç kur o dal nelt, nelt atje, kush është, kush është? Edhe ky poshtë ja bën merr alltin bab gjuj. A kish mujt neve më na gjujt në qatë moment më na vra edhe na s'kemi fol kurgjo hiq, asnjë fjalë nuk më ni. Edhe ata hinë mrena flejtën, se delshin në ballkona me kqyr kush është. Hinën mrena flejtën, na vazhdu me drejt. Tani um, na shku me te shpia që atij shokut që kish pa marrë suxhuk, djathë, plot sen. As. S'pe kupton ja që s'po doni m'ja shpjegu, seriozisht. Jo, jo, a të pëlqy shumë si të thonë me detajet, pare të Ah. Vazhdo prapë. Tani pej kësaj shtëpis, ai flej, hinën mrena, ai baba i shokut, e krejt ta hinën flejtën që kemi na në rrezik për me na gjujt ata. Tani vazhdu me shku te shtëpia atij yllit, deshim me Ua, dit. zote ma sa e frikshme, mu dukej moment si vllai im identik. Ha. Si Donaldi, ua. Po e shifja do të më shumë për zotin. Vazhdo. Mos i lidh me paranoja. A je mirë? Mirë jam, vazhdo. Se po kesh edhe po ka herë. O, mos jetë. Seriozisht do duka si Donaldi, ha? Për zotin e madh, i moment kështu, se nga këtu për shembull është ky këndi që duket Edhe tash na e kishim hallin e yllit, atij yllit që a kam rrinë shpi ajo. dy yllat. tha. Po. Po. Edhe është... Po nga mbra veç pak tash se për një ma është, ai, ndoshta situatë shumë e thjeshtë duket veç ja kam përjetuar që sa aty menja s'ta merr. Seriozisht 3 ditë nuk jemi ardhur në vete. Edhe na jemi ra një rrugë trup me shku te shtëpia e yllit me kqyra kam rri hala ylli ajo. Edhe na mrrime te shtëpia e yllit, ai hala nuk ishim rri unike të bërtit net. Edhe u mshefëm si një rrugicë na, për me një qa po bëhet, tek po bëhet, erdh ylli hini, tash ylli kish drejt, kish rrugën drejt për me shku te shtëpia vet, edhe këtu direkt me hi të dyrt e veta. Ata ishin afru shumë njëri me tjetrin, ai, se s'po du me përmend emrin kush është ai. Po, e binezve. Po, baba i Benexhve, e kish, e kish arrit gati yllin me kap, po s'ka mujt me kap. Tash kur t'hin yllin kthes, ai e ka për majice. E ka... Jo, për një me, e ka për majice, edhe na s'lëvitim as kurgjo, tani shkojmë te shtëpia e yllit, e, ai ylli kallzon babë se nënës vet, e tani thonë që është më njek, s'bën më njek e këto sene. Veç besom që u konë trishtim shumë i madh. E i natë femiri që e kemi përjetu këtë sen, tjetër është që rrejnë fëmija në mes veti, përlahen, kanë diçka probleme në mes veti, po baba s'bën me ndërhyn këto sene, për shembull, më shku ej, kur na ka dal neve pe aty në stubave, pasha zotën a din, e jem trishtu. Edhe e patëm kalu. Kështu që s'jeni ma mirë. Jo, jo, na ka kalu tash, nëse alo me trauma jam të përdor hapa. Dhe se ka gozhë. Me trauma, thot ki. Kjo, çfarë jetë, çka kemi Ha, përjetuar. mërë, mos na dek ne. patar dita. A? Mos dek patar dita, po. Jo, la s'des pa marrë dita. Do të më marrë dita tani me dek. Të jam di i madhe, po. Je bo memja gjallë. Ti? Jo, jo, për mirë, kum t'jem fjalë, sa kupton, për funny. Se me me mund të më bë njëri edhe për të mira? Po ti që po më bërë. Normal. E thuj batut, por për su po, po. E di, mëra, po s'e kam problem unë si për të mirë, si për të keq. Nuk vuj për atë problem. Shku shifi. E më duket se po bën ajo zhurma. Po, po, po. Shuj. Shuj, jo, jo. E në gjë? Se më janë të afru. Pash zotin. Si bakot. Hajde, hajde, një, hajde. Çka vërtesh? Seriozisht, hajde. Kam. Mashtrus, jo nuk du me në gjë se s'fle gjumë na. I ka e mashtrus. Vashtrus. Ai në qëntam, thot. He, de. Çka ke mërlim? O, zoti i madh. A, a, a mund e vuni me fjetë? Uf, uf. Tamam. Samurai. Breshka ditja. I don.